ne qëndrojmë marrëveshjes pesë qershorit, gjë që cilën është një nga dakordësisë, mund ta them, sepse mund të them marrëveshje, dakordësisë pesë qershorit, e cila është një pikë që krijon një lloj, po themi, garancie për ndërkombëtarët, sepse nuk krijon ndonjë lloj garancie për qytetarët shqiptar, sepse mjafton të shikosh mungesën e përgjegjësisë dhe të përgjegjshmërisë së mazhorancës. Por nga ana tjetër, ajo çfarë ka ndodhur me ndryshimet kushtetuese të 30 qershorit, pavarësisht se komisioneri për zgjerimin Oliver Varhej bëri një kërkesë që i kërkon mazhorancës që të mos tregohet arrogante dhe të presi të paktën po themi opinionin e Komisionit të Venecias, nuk tregon gjë tjetër, vetëm tregon po themi panikun mund të quajmë ose mund të quajmë mungesën e besimit që ka Rama dhe grupi i tij për sa i përket zgjedhjeve të 25 prillit. Betejë e opozitës është 25 prillit, dita ku shqiptarët duhet shkojnë ke kutia e votimit. Sot shqiptarët nuk kanë nevojë për denoncime, sepse denoncimet tashmë janë bërë të qarta. Roli jonë i opozitës është sot çfarë do bëjë opozita mbas 25 prillit, kur nuk do të jetë më opozitë, por do të jetë fuqia më e madhe fituese që do të dalë nga zgjedhjet e 25 prillit. Dhe angazhimi ynë për sa i përket jo vetëm zgjidhjes problematikave dhe emergjencës të kalimit të kësaj situate emergjente që e cila ka krijuar një vakum jo vetëm ekonomik, por edhe shpirtëror për qytetarët shqiptar është e domosdoshme. Dhe kodi zgjedhor është thjesht një taktikë elektorale që zoti Rama kërkon të çorientojë opinionin publik për sa i përket situatës, jo vetëm ekonomike, por dhe situatës depresionit social në të cilën ka përfshirë shoqërinë shqiptare. Kështu që mendoj që është thjesht një nga taktikat elektorale që rëndon për dorë, por që fakt janë për demode sepse tashmë evoluojnë edhe partitë politike, vinë brezat rinë dhe sidomos në LSI për hir të vërtetës ka prurje të reja është zakonisht shumë që vinë edhe me vizion të 2021-shit, kështu që e ka të kotë. 25 prilli, unë ja kam thënë edhe ambasadorve kur ka qënë para se të dakorcoheshim për 5 qershorin, edhe ta ulant bala ti numroj votat e opozitës, tjeni të bindur që e ka të pa mundur të ndryshojë rezultatin. Armik i popullit shqiptar. Europa i thotë mos e kalo se nuk të hapë negociatat ndryshe, se nuk të pranoj unë ty në tavolinë e negociatave, kur është qartë do të shkelësh standardet minimale të zgjedhjeve. Por të merri që ka nga zgjedhjet dhe nga ndëshkimi që do t'i vi pas zgjedhjeve, e ka shtyrë që t'i vësh shkelmin përsëri interesit kombëtar të shqiptarëve. Shkurt dhe qartë, prej të merrit që ka nga ndëshkimi dhe nga humbja e zgjedhjeve, po sakrifikon edhe një herë interesin e shqiptarëve për të ecur në procesin e integrimit evropian. Nuk është hera parë. Ky njeri këtë ka bërë gjithmonë. Kur ishim gati për të marrë ftesën për NATO, organizonte demonstrata kundër NATO-s. Kur ishim gati për të hequr vizat, e mbani mend apo jo, shkruante letra. Edi Rama shkruante letra në Bruksel, po i hoqët vizat shqiptarëve, do t'ju vinë të gjithë azilant. E mbani mend apo jo? Kur ishte puna për të marrë statusin kandidat, e bllokoi me tre ligjet në parlament, dhe tani që kushti vetëm është të organizojë zgjedhje të lira dhe të ndershme, për të hapur konferencën e parë ndërqeveritare, prap prej frikës ti nga humbja zgjedhjeve, po i mbyll shqiptarëve derën e Europës. Armik i popullit shqiptar. Njësoj si me pandeminë, njësoj si me ekonominë, ashtu dhe me integrimin evropian të vendit.